kemi dhe një zhvillim sot. Që është? Ti ku do t'i themi gëzuar ditë lindje? Kujt? Jam shumë e sigur që do të pëlqej, sepse adhuruesit e saj janë të shumët. Të bëj sikur nuk e dija, po... Pa, bëj sikur nuk e dija, unë. Atëherë, sot mbush 58 vjeç, ajo dhe vetëm ajo e bukura dhe talentuara, Monica Bellucci. Ajo e cila në fakt lidhet gjithmonë me të bukurën, por edhe me zgjuarsin, pasi është nga femrat që nuk ka treguar, si thua, vetëm atë elementin estetik, por e justifikoi gjithmonë bukurinë. Në fakt ne kemi një shprehje e cila lidhet pikërisht me këtë. Po, sepse ajo ka thënë ndër shumë të tjera lidhe me bukurinë. Bukuria është një shans i madh dhe për këtë njeriu duhet të jetë vetëm mirënjohës. Ndikimi i saj zgjat vetëm 3 minuta. Pastaj duhet të jeni në gjendje ta zbukuroni vetë veten. Edhe këtu ka shumë 3 minuta. Do të thënë mirë, 3 minuta. Ndoshta me të kesh përballë Monica Bellucci, besoj duhet duhen ca ca kohë të marrësh veten. Kam përshtypjen në thelb është që domethënë me impakt i parë është ai që ti të përfshin shumë dikë më pas nëse ai apo ajo nuk ja del që të përfshi përmes argumentave dhe gjithë formimit, pastaj çdo gjë e humb shkëlqimin. Jo, e çfarë kam? Ta vëmë një orë, të bëjmë një provë 3 minuta si 3 minuta. Po të mirë, me bukurinë time ti e di, për 2 sekonda e morë veten. Jo, e di pse. Unë e arsyet pse pranon, pse do, pse jemi këtu është prej teje, kështu që. Oh, sa e mirë. Por megjithatë Monica Bellucci kanë përshtypjen është nga ato gratë, të cilat fakti i të qenurit të bukur dhe mund ta ketë penalizuar paksa. Mund ta ketë futur edhe në një lloj kompleksiteti. Gjithsesi, ne do të flasim pak me Monica Bellucci shkurtimisht për të dhënë disa informacione. Emri i vërtetë i saj është Monica Anna Maria Bellucci. Konsiderohet një nga ikonat e kinematografisë europiane dhe një ndër gratë më seksi në të gjithë botën. Është vështirë të imagjinohet, por në fillim Monica nuk donte të bëhej aktore. Ajo donte të bëhej avokate, imagjinohet. E pa imagjinueshme, domethënë kur po lexonin për jetën e saj që kishte pasur pasion avokatin, këtë nuk e kishte menduar. Bellucci e filloi karrierën si modele në fakt që në moshën 13 vjeçare duke punuar për emrat më të njohur të modës, sikur se janë Dolce & Gabbana apo Dior. Por duhet thënë që karriera e saj filmike ka nisur në fillim të viteve 90, ku bëhej njohur kryesisht më pas me personazhin e saj në filmin Malena, ku po shohim tani në foto dhe që atëherë ajo ka luajtur në shumë filma evropian dhe ato të Hollywoodit. Por duhet thënë se në moshën 50 vjeçare, arriti të ishte edhe pjesë e serialit James Bond dhe për shumë adhurues të saj, Monica Bellucci mbetet mishërimi i bukurisë dhe feminitetit të vërtetë. Ja, kjo ishte edhe foto, ja. Vërtet një nga aktorët italianë që është buri. James Bond i shkoi edhe mbretëresha Elizabeth. Imagjino. Domethënë edhe mos shkonte Monica Bellucci. Një aktore suksesshme dhe shumë e bukur që ka ditë lindjen sot, ajo mbush fiks 58 vjeç dhe një bukuri që nuk perëndon asnjë. Monica është një ndjekës e rregullt e transmetimeve tona, kështu që ne përshëndesim. Tan Tiaguri Monica, ti aspetiamo in studio. Dakor.